Mirë dhe për i këthemi në studiët e ndruar shikus, ju thash ma erët që kemi një misafir që na vjen nga Greqia edhe vërtet është një super yll televiziv atje, ndër të tjera yll televiziv, po aj yllë është në kuzhin, sepse aty e bën punën, punën më të mirë, një njëri që vërtet e ka një karierë të gjatë në kuzhinën greke, në kuzhinën tradicionale greke, por jo vetëm sepse ka shëtitur edhe në për vendet të ndryshme të Evropës, ka marrë ato, se më thonë, metodat më të mira edhe e ka modernizuar edhe kuzhinën greke, diska që edhe ne po edhe po e diskutojmë të bëjmë edhe me, tra... me ato kuzhinën tradicionalit të Kosovës e të Shqipëris. Êshtë Vasilis Kalidis, një kuzhinjerë që zhë thash, një nga kuzhinjerët më të mirë në Greqi. Kështu njët, apo jo? Mirë më në Kalimera, ka... Kalo Sithes. poli, Kalo Sazvrika. Falim dhe e i gjitha. Falim shumë që, që erdhët. Edhe flasim për këtë pasionin për përzirin e ushqimeve dhe se shive tradicionale greke me ndikime ndërkomtare. Ajo që është e veçantë është që mysafiri ka qenë në këto dy ditë sa ka pas mundësi në disa vende edhe ka vizitu Kosovën mjaftueshëm, më sa e pash po Prishtinën, e Dragashin, e Rahovecin e disa vendeve të vende të tjera, edhe ka mësuar shumë ato specifikat edhe të kuzhinës tonë edhe tasoj që ne e bëjmë. E para, cila është arsyeja e ardhjes në Kosovë e Vasilis? Pjajnë i, i... η αφορμή που ήρθε και είδε στο το Κόσοβο. Γιατί σε όθησε να Η αφορμή είναι ο Γιούργεν, ο πολύ καλό μου φίλο. Γιούργεν, το παραλέμε ότι ο Γιούργεν Τσιριώτσι, ο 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 Τσιριώτσι, Η αφορμή είναι η εσύ που μα σύστησε με τον Αμπάσταντορ ε, ε, στην Αθήνα. Τον κύριο Φιτίν Κλαρέβα. <laughs> i lidhjes e i gjithë këti promovim mërë, isha unë që i lidha bashkë me zotin ambasador, zotin Fitim Glareva, që u bëhe mundës me gjithë kjo ardhje. Që kemi këtu ambasador në dhe përshëndesim, ambasador, falim dhe dhe. Po? Ne. I thela para poli në do, epi të fkeria, po të nëgënori që thela para poli në dhe, shëti kultura, këta një poli ka fkeria, në rëgëndosh më aftë të pre Kur njën me zotin ambasador, ishte një dëshirë jasë akun madhe, dhe një mundësi, dëmëtëm, për të parë, për të njërë Kosovën, dhe gjithë traditën se si se si është kjo popull. Qa të ishtë për Kosovën në momentin kur e takua të ambasadori, ma dhe edhe shkele në Kosovë? Ti i kësëres i atë Kosovë me kri për një nërështën për të në prezë. E këtë të fagito? I kësëra këtë të fagito këtë të herja vunat, të herja fisi? Din të kështë të gjuar vetëm për ushqimin, edhe për që ka male, edhe ka një naturë jërë zakonisht të bukë. Paka pa po një të fisi këta sportis fisis. E shumë i dashurura me naturën dhe me sportet në përgjësit. Sol të meri po e ku në fisi kë gastronomia, ma reshë më bodi. Dhe të gjitha vënde që kanë gastronomin dhe naturën shumë të veçan dhe shumë të bukur. Për shumë interesante me Greqin, për shumë të se ju jeni me origin, ose edhe këni e tuar në Selanik, apo jo? Selaniku në kemi një maksimumi 4 orë largë. Në politjet rëlejt, Από, έχω μάθει ότι μένε στη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη από το Κόσοβο είναι. Συγγνώμη, αμέσω. Είστε από. Στο Μοντζέτ, με Αθήνα, μπροστά σα. σα, σα, σα μισή, μισή, ώρες α. Είναι α. από εδώ τρει ή μισή-τέσσερι ώρε η μιση ωρε η θεσσαλονικη Ναι. Δηλαδή, είναι πολύ. Επειδή πάει πάρα, πάρα πολλή κόσμο από το Κόσοβο στη Θεσσαλονίκη. Mm -hmm. Και λέει: Είναι πολύ ιδιαίτερο αυτό το ότι είσαι από τη Θεσσαλονίκη βέβαια ζει στην Αθήνα. Και επίση θέλω να του πει ότι. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ ότι όπου είπα ότι είμαι από τη Θεσσαλονίκη, ήμουνα σαν επίσημο καλεσμένο. Εδώ η καμπρόσφαιρα μου προσθέτει ότι κουρθώνται και ρέσουν κάτι Σιλανίκου, του Κωσόβ. την Κίθ, ίσω είναι το ενθουσιασμό. και είναι το μεθόν και Και εδώ πα την πρώτη ζήμη, το βίζα, βέβαια, δεν και μη βίζα του Μασούμ, Μετά την άνοιξη για τι βίζε και όλα αυτά, είναι η χώρα που έχουν πάει πιο πολύ και το μέρο. edhe ishte ajo batuta, veç të regoja shpejt, ose ja të regoja pas emisionet, që ajo polici ku vitari pyet, sa so veta jeni ju ati në Kosovë, që gjithë të ditë gjithë të njërë të nga Kosovë. O, të në nga ishte si kisë të Kosovë, <laughs> Ok, uh, që atë dini për ushqimet tradicionale shqiptare edhe të Kosovë, specifikisht se ja. në Greqi kam pështimin që jeni takuar με σούπ που τσεβίνγκα γκα σιπρία. Τι ξέρεις για την γαστρονομία του Κωσόβου και της Αλβανίας, γιατί ξέρω ότι στην Αθήνα και στην Ελλάδα έχετε πολλούς φίλους Αλβανούς και ξέρετε κάποια πράγματα. τσα, τσα, τι μάθετε και τι... Θα απαντήσω σε δύο σκέλη πολύ σύντομα. Το πρώτο είναι ότι από τους Αλβανούς φίλους μου στην Αθήνα, στην Ελλάδα, κατάλαβα ότι η γαστροδομία μα είναι κοινή. Έχουμε πολύ κοινά φαγητά να Αθήνα δεν είναι γρήγορη, καμ' σου αφήσει ο Σιμετιάν Γκοτζά το προβάστα, το προβάστα του Πόπου. το είπα. Βάστα η κουζίνα Μπαλκανίκη, έτσι σωστά. <laughs> uh, το δεύτερο πράγμα που έμαθα είναι And ότι duta. το δεύτερο πράγμα που είδα στο Κόσοβο πλέον είναι ότι η κουζίνα που μαγείρευε η μητέρα μου στο σπίτι μου όταν ήμουν μικρό δεν διαφέρει πάρα πολύ. Η κουζίνα τη Βόρεια Ελλάδα δεν διαφέρει πολύ από αυτή τη δική σα. Εντούτα, η κουζίνα Κόσοβο është një gërgjim të cilën e ka e ka prijetuar ke mamaja e ti, sepse mm -hmm. është shumë gërgjaj për bashkët. Dhe dhe më thënë mënyra se si gatuani, mënyra se si janë ushimet, është shumë afer me... I pites, i piperjes, ja, po. i kokines, <laughs> ta kidonja, ta mila... Specat, zhdojgje e... që bëhet pitet, bjureku, gjithë ato janë shumë të përbashta dhe janë shumë të, të njashme me dy popuit. Ok. Ndërkone po i dhe disa fotografi, nuk e di se voni po janë specialitetet që i bën Vasilis, për cilat një okay. të... Aftaj në dikeshu. Të magazin mu së të, të sidak, ma të pinë të mikro. Vasilis ka, ka një magazin në Athinë, një, një a, aziatike, i okay. cili, cili përdhon edhe bën shumë ushimi japoneze. A ushimi japoneze aktualisht, është? Ok, flasim mm edhe -hmm. për atës, sotë që i, i kam plët pytje, e jo edhe jo atë shumë ku me se më në, në dispozitë që janë me realizu intervjisen. Qa patë në Kosovë, se e pashë edhe më treguan mm -hmm. që kini qenë edhe në Rahovec, keni qenë edhe në, në Broda, në Dragash, atje e keni mësuat, si më thonë, si bërë këtë gjohëti, gjohëti tradicionalisht. Mm. me resetim, më më thotë të pikës të Dragash, i dhe të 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 τρία πράγματα μου κάναν πολύ μεγάλη τρία Τρία πράγματα. Τρία γύρω Τρία Το ένα το ένα είναι η οικογένεια Γκοράνη στον πρώτο μας κάναν το τυρί, ένα, ένα σπάνιο τυρί. Φαμίλια Γκοράνη, κουσκούαμε πάρα, δεν πάμε σε σύμπρο που νοεντιάθει, δισκάσουμε βετσάντε τραδιζονάλι, δεν μου θέλουν σε σύμπρο. Όπου έμαθα εκεί κοντά ότι έχει ένα κέντρο και με ενδιαφέρει πάρα πολύ γιατί κάνω σκι. Εδώ πάει και του άφερε ότι είναι κέντρο σκι. Εδώ είστε σούμ, δισκαϊμπού, πορτάρδο, πριν βιζιτού αρπράτ. Και ευτυχώ είχαμε μαζί μα τον κύριο Γετών Γιακτζού. I'm sorry, I have my notes with me. Εδώ και είσαι ζώτην Γιετών Γιακτζού. Που είναι. Η Τσιλιέρ, είναι σπεσιαλίστ. Καταγράφει την παράδοση τη γαστρονομία

Είστε δυσικά σούμε βετσάντ, σούμε μπούγουρ, δε ψούμαδε τώρα. Και βέβαια άφησα τελευταία την κυρία the... Φαρή Χώτη. The... The... Πάρα σε σούμε φαρή Χώτη. Ποντού σε ένα Instagram είναι ή είναι φάσινο ή είναι Instagram ή και είναι υποστούρα, δε φωτογραφία, τα βίντεο. Στο Instagram. Γκάτα κοίμη με φαμίλιαν.

Πλούσια γιατί χρησιμοποιούν πολύ πόσα μεγάλα. Και σε αυτό το ή σε αυτό το πάσο, είναι αυτό το είναι να το Είναι όλο εκεί της περιοχής είναι πολύ πλούσια. Και αυτό που μου άρεσε πολύ είναι που είχε στον κουβά μέσα αυτή η κυρία στο πλαστικό το τυρί με την πιπεριά τη την πράσινη. είστε mundësi që të gjëmë dojë dukë që blerë dy që andat më A me ndoni për shumë se, ma ndëjmë të regoni dhe për fari e hotin, a me ndoni që këto të azom ushime tona, djathë këto specat me gjizë, e këto ushime tjera tradicionale që i kemi në mundën, si me thonë, me u dërkom të edhe mundën me u dokë bukur edhe në restorane ekskluzive. Ta burusa në ola afta, po e kështë të dhe të na në parëse ashtu në kese kapja të lë optika ekpo besa, i istin e lada. E 半天都没。

që ku i kam takuar na kanë dhenë gjithë shka. Ara pesë duhet i thaburës o më kadhë me mja i këpobi ma zi. Kështë <laughs> që po të bë një propozim, mund të bëjmë dhe një emision bashkë. E dhe po, po, bashkë, nuk e di, duhet ta mendojmë dhe këto, të bëjmë një emision me, me ushimet të, në shtoj, nuk i di të kombinimit të Kosovës, të Greqisë edhe gje... gje... me ato, se kemi shumë çka ka me mësu, sigurisht edhe realisht prej profesionalizmit juj. A e provut pachen,

Po për shumë, nuk e di, në Prishtinë është kjo që probleme gjithë pachëm. Po nuk e di kjo që gjithë gjithë. Këtë me gali të <laughs> shkullia dhe jenë në risë E dhe vrika. Unë e gjetë atë. Do shme më tregu edhe mua, asë se di ku është. <laughs> <laughs> në më piske e minë, në leja të ku të kokë se rëpujnë. I në krimë, në pisha për në park një automatë. Êshtë e fshehur më brapa ke një park. A është kjo e mete jo në thonë që këto ushime tradicionale, εκεί είναι... παρουσιάζουμε ε, Είναι κάτι πολύ κακό αυτό, όντως, που τα παραδοσιακά μας δεν τα παρουσιάζουμε πια και είναι, δηλαδή, θέλουν πιο πολύ να προβάλλουμε τα Αυτό είναι, στον κύριο, ότι αυτό είναι φαινόμενο παγκόσμιο μέχρι πρόσφατα, όχι τώρα, ντρεπόντουσαν για την παράδοση.

Po kam qefë me më tërgu edhe për, për fari e hotën, keni qenë në Raovec, kene vizituar atë fabrikë yeah. të ashtë të tërshive të, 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 të ajvarit. Ka dy ditë po kam suar Shqipë, e kuptojnë të gjithë shumë mirë. E kështë dio menës lio ala katalavinës të panda. Ju ku alë juve shokë Shqiptarë atje po. Katalavinë o arketa po t'i glosa, dhe këzërë gëtë. Kuptojnë jenë zakonishtë, thotë. Po e vrej, po. Po, <laughs> që i bërë më shqipë, se më thotë? E kuptojnë që jeni emocionua atje kur kemi qenë. Katalavinë o t'i Συγκινήθηκε πολύ και όταν άκουσε την ιστορία και όλα αυτά. Δεν το περίμενα. πρίστε. Αλλά θα προτιμούσα να μην μιλήσουμε για το παρελθόν, γιατί τα όλοι και οι τηλεθεατέ. Το περιφέρον το έχει μοσφρίστεπερ, αταρχή Και να περάσουμε ένα πιο θετικό μήνυμα. Ότι κάτι με με το θετικό, αυτό που με συγκίνησε πέρα από την ιστορία την παλιά, είναι ότι η δύναμη αυτή τη γυναίκα.

σε ζώνη σφαρία. Καταλαβαίνει τι έχει σημασία. Κουπτών σε σα. Σαραντσί σημασία. Απροβούατ, Αϊβόρεν, uh Τουρσί. Φάγατε το. Ah. <laughs> <laughs> All this made two days in Kosovo. Ah, okay. Φάγαμε φλί. την πίτα. Α, φλί. Α, οκ. Φλύ Αϊμίρ. Φλύ Αϊμίρ. Ωραίο. Βέβαια. Με το Αϊβάρ. Μου άρεσε το Τουρσί που είναι η παιδιά με το γιαούρτι

Nëse shë, nëse shë, si vim biografi e Vasilis, së vërtet është një biografi jashtë unë ishte pasur, me restorane, me levizje në për gjithë botën nga Amerika, gjithë andesi, më thonë. Edhe mandej, edhe përvojën në televizion. Përvojën në televizion, se po shqiet që është një një rishën familjarë me studiët e me televizionit. Po si ne, ne... Qa, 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 bani... Tila trebut, bilo si. E adhuron televizorin. është që ka... keni bërë? Ka qenë emision Έχω κάνει χρόνια συνταγέ. Ήμουνα 12 περίπου χρόνια σε πρωινέ εκπομπέ. Είστε διέτ, Έχω κάνει τέσσερι εκπομπέ δικέ μου ταξιδιωτικέ. Στην Ελλάδα και στο όλο τον κόσμο. Και τώρα αυτό που θα ήθελα ιδανικά να κάνω είναι ένα για την κουζίνα

<laughs> Pavlova, është një mbërësirë... Okay. A Më shumë është të mbërësirë ata po të... Ise pjo poli e të staglikaj... Pa du. Këtë gjitha. Ke Kë rrët, pe, pe rrët se do giri, o ti ti rrët taj, ti marrës në trojt, në marrës në magirevo. E pyet që fa i të provoj, apo që fa më shumë që të gatuaj. Jo, po, po më interesant që që gatuan mas mirë. Si Enga feri, ti që... ti ti ma jiri vëse si pjo ka. Thjesht e i prezenton ato pjata dhe thot kjo mund. A, a pla o të në të parusen zladi, ke leso ti... Ti na, që na, aftane, perifanos. Okay. Pa në të falasina. Gjera të detit më shumë. Okay. Okay. A detit, okej. Okej. Qa keni bërë që keni gërshetuar kuzhinën greke, tradicionali greke me, me modernën? Ε, τι έχει κάνει, α πούμε, που έχει μπλέξει την παραδόση τη Ελλάδο με κάτι πιο μοντέρνο. Ε, ναι, πίσω στο 2005 υπήρχε μια ομάδα <συστηνή> μαγείρων, εμεί δηλαδή. Ναι, το ΜΕΠΕΣEM, η Kappasin Group Gouzniers. Που ήταν η μεγαλύτερη τάση τη δεκαετία που πήραμε παραδοσιακέ συνταγέ και τι φέραμε στο σήμερα λίγο πιο ελαφριέ, λίγο πιο μοντέρνε. Κάτι <συστηνή> να είναι ο κόντο και μόνο τραντίτα τα ευρύτερα. Αυτό οι υπερπονιούαν, οι υπερπονιούαν με ίδια δεν γύρω του Βόγκλα, το μοντέρνε. Αυτό, φιλόι... αυτό όμω είναι ένα παγκόσμιο κίνημα που εδώ και μια εικοσαετία περίπου όλοι οι σεφ που παλαιότερα δεν θέλαν να έχουν τουρσιά ή παράδειγμα πίτε στο μενού τώρα e inë megaliteritase ti uh, I'm sorry I just look at Jurgen. <laughs> <laughs> um inë megalderitase aftë stigmë pa kozmios. Kjo është ajo që ndodh tani, domethënë këtu e 20 vjet që të gjithë kuzhinjerët më përpara 20 vjetësh nuk donin fare kuzhinën tradicionale, e këto 20 vjetarë domos kan filluar dhe marrin çdo gjë, mm -hmm. turshit, uh, speca, dëshëgjë mm -hmm. dhe i fusin në kuzhinën e redë, më thënë edhe i mbleksin, i bëjnë ato një mix bashkë guzhinën e vjetë tradicionale me guzhinën e okay, moderne. Okej, interesante shumë. Α, το θα είναι πραμ Κωσόβ. ξανάρθεις. Πα πώς Χωρίς να έχεις κάτι... Το δεν διελνάρσουμε. Α, οκ. Δεν είχαμε σπίτι. και δεν είχαμε σπίτι. Θα έρθεις και με φίλους. Μου είναι ρεστοράν με ουσί με πριστίν. Ίσως ένα μαγαζί ελληνική κουζίνα εδώ. Po, ki për të mona të rohë dhe ki Jo, më mirë ta ha guzhinën të rohë, thotë, është më mirë. Jo, po thëmë, eventualisht në mendje, me hopë. Po shumë. Se ka, ta the ka 2-3 ditë dhe nuk ka vënd, nuk ka lënë vënd të Prishtinës pa hecur në këmë. Ka hecur të pak të në 5-6 orë në ditë dhe nuk ka lënë vënd pa parë. Edhe i ka pëllqyë, I leo ti dhe ne kisa fisi, merës ke merës të sti Prishtina, korizna të dhisë. A ju pëllqyë? Po sa s'fani, këtë dhe ti, Eh, i përkhanë simia ku mu fëmisan <gibansi> të gjitonjamu përmenu në Selanikë. Ka, ka disa vënde tipike që i kujtojnë Selanikun. A përkhanë simia ku të akrivos akrivës opo se gjitonjamu. Janë pra, jan e vërtet që janë një soj si e qyteti vjetër si në Selanik. Si në Selanik, okey, ta po. voni shonë në Selanik, në është i bukur. Shumë shumë. Fan er shumë fandirë që rrëtët sot. Knaci që mi se du. Parakalloh.